Ka qarkuar shumë media dhe për transparencë të opinionit publik, në qofse drejtori i Zoti Koçi i parandalimit pastrin parave mund të na japin e informacion më shumë, për cilin zëvendës kryeministër bëhet fjalë që del në përgjimet më të fundit të në skandalin Taçi. Ka qarkulluar shumë në media, ka pasur debat parlamentar, ku zëvendës kryeministrat aktuali dhe para ardhësi janë munduar të akuzoj njëri tjetrin që është në kohën time apo është në kohën tënde. Kështu unë do të doja të di, jo si nën kryetari i Komisionit të Sigurisë, po për hir të transparencës në raport me publikun. Ka në emër konkret? Faleminderit për pyetjen për zëvendës kryeministrin. Kolegu mund t'i drejtohet SPAK-ut dhe mund të marrë informacion më të thellësisht. Nuk është objekti. Unë nuk kam pyetur kryetarin e Komisionit të Sigurisë. Jo, jo, s'm ke pyetur mua, po objekti tani nuk merret drejtori me përgjime. Një nga problemet më të mëdha që ka rilindja është transparenca me publikun. Ore, bëre pyetjen për të gjitha mediat. Drejtohet pyetjen atë ku duhet. Problemi po ka shpërthyer në kuvendin e Shqipërisë, ishë zëvëndës kryeministri Erjon Braçe dha datat kur ka qenë zëvëndës kryeministri, kur nuk ka qenë, që tregon që ka të bëjë me ndryshimin e emrit. Ju lutem shumë, ju mund të vazhdoni me pyetjet, është e drejta juaj, po mendoj që minimumin e përgjegjësisë së transparencës për balë publiku duhet a keni. Por bëjë pyetjet atje kush adresoja atje ku duhet, s'kam gjë me pyetjet. Asë me përgjigjet, por nuk mund të bëj, nuk mund të përgjigjet, aja sa dojtë pyetje, kur s'ka asë informacion. Të nderuarit të si drejtori i pastrimit parave dhe zonja zëvëndës ministre, janë aty për t'i dhënë përgjigje vetë dhe nuk ka nevoj të bunkerizohen nga ju. Jo, nuk të pyetje bëj atje ku duhet, nuk kam gjion, po dojtë nëse drejtori ka në informacion në të detajuar, që drejtë e ti.